Qysh ka thonë edhe ikona e bukurisë Marilyn Monroe, diamantët janë shokët e ngushtë të një gruaje. Meqë ra fjala te shkëlqimi, na ju çojmë pak edhe në botën ku drita reflekton ma bukur se kudo tek Zen Diamond. Koleksionet që po i bartin emrat botëror si J-Lo, tash po shkëlqejnë edhe në Prishtinë me dyqanet e tyre në Prishtina Mall e Albi Mall, për t'i prezentu qysh i ka hije dizajnet minimaliste e deri te setet që shkëlqejnë qysh prej hyrjes. E për më shumë detaje rreth Zen Diamonds, ju ftoj ta ndjekim së bashku këtë storje. Prive. Në një treg që kërkon gjithnjë e më shumë luks, cilësi dhe identitet global, në Kosovë tashmë ekziston një emër që mbart traditë, teknologji dhe shkëlqim të vërtetë. Ai është Zen Diamond. Një brand që ka udhëtuar nëpër botë, nga qendrat më të mëdha të modës e deri tek tregjet më elitare, tashmë hap dyert edhe këtu, duke ngritur standardin e gurëve të çmuar në një nivel krejt tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët në dyqanin tonë Zen Diamond në Prishtina Mall. Zeni si brand është brand ndërkombëtar dhe operon mbi 250 dyqane në të gjithë botën. Po ashtu Zeni si brand ka certifikatë internacionale dhe garancion pa limit kohor. Po ashtu, Zeni si brand është brand i cili të gjitha produktet e tyre i ka me diamant natyral. Në një botë ku siguria vlen po aq sa shkëlqimi, të rralla janë marka që guxojnë të japin premtime që zgjasin përgjithmonë. Zen Diamond vjen me një garanci që nuk ka afat skadence, sepse diamanti nuk është vetëm bukuri, është investim, garanci dhe besim. Në Zen Diamond, të gjitha produktet i gjeni me certifikatë dhe me garancion pa limit kohor. Po ashtu në dyqanin Zen Diamond gjeni edhe certifikatën HRD Antwerp. Fytyra që një brand zgjedh për imazh tregojnë thelbin e tij. Disa zgjedhje janë të zakonshme e disa janë ikonike. Zen Diamond ka zgjedhur të lidhet me një grua që simbolizon sukses ndërkombëtar dhe shkëlqim të pakrahasueshëm. Ajo është as më pak e as më shumë se sa J-Lo. Okej, tu e marrë parasysh që jemi në emisionin Prive, deshta me ju dhënë juve një lajm bombastik se e di që i keni qejf. Jennifer Lopez, domethonë, këngëtarja me famë botërore, tashmë është ambasadore e Zen Diamond. Është kënaqësi e madhe për Zenin si brand që ta kemi Jennifer Lopezin si brand ambasadore. Po ashtu, të gjithë klientat tanë që dëshirojnë të kenë produkte të Jennifer Lopezit mund të vinë në showroom-in tonë dhe t'i gjejnë ato. Çdo sukses ka pikënisjen e vet dhe kur një brand zgjerohet shpejt, kjo flet shumë për besimin e klientëve. Pas suksesit të jashtëzakonshëm në Prishtina Mall, Zen Diamond ka hapur edhe pikën e dytë. Dyqani i parë i cili është hapur i Zenit është në Prishtina Mall, pra gjendemi në katin 0. Po ashtu pas suksesit të madh që Zeni e pati në Prishtina Mall, kemi vendosur që të hapet edhe dyqani tjetër në Albi Mall. Ka hapësira që i viziton dhe ka hapësira që të përfshijnë të bëjnë pjesë të një bote të veçantë. Pika e re e Zen Diamond në Albi Mall është pikërisht e tillë, një kombinim perfekt dritash, dizajni dhe ekspozimi, ku çdo detaj është menduar me kujdes për t'i dhënë vizitorit ndjesinë e luksit të vërtetë. Përshëndetje, mirë se keni ardhur në showroomin e dytë të Zen Diamond në pikën e Albi Mallit. E ndër ditët kur dëshira takohet me mundësinë, është Black Friday, momenti kur luksit i jepet një shans i rrallë. Zen Diamond sjell ofertat më të veçanta, duke i lejuar klientët të zgjedhin diamant premium me çmime unike, duke kombinuar elegancën me zgjedhjen e mençur. Këtu jemi në këndin e promocioneve, të cilat i kemi zgjedhë me kënaqësi dhe do t'jua prezentojmë. Kjo është një unazë shumë e bukur, është unaza Harmoni. Kjo tjetra është një unazë me gur baget dhe me gur round. Kjo është unaza e njëjtë si paraprakja, po është ma e madhe në versionin ma të madh, është me gur baget dhe me gur round. Kjo është unaza Reina. Kjo është një unazë shumë e veçantë, është unaza ovale. Kemi edhe tenisat e dorës. Janë shumë të veçantë, kanë një monturë shumë të përshtatshme, bojnë për dy gjinitë, bojnë edhe për femra edhe për mashkuj. Do të ndaj me juve me shumë kënaqësi kampanjën të cilën Zen Diamond e ofron prej datës 20, prej 25 deri në 50% në të gjitha stolitë me diamant. Kur hyn në botën e Zen Diamond, nuk po hyn thjesht në një dyqan, po hyn në një univers ku çdo diamant ka historinë e vet, çdo shkëlqim ka kuptim dhe çdo detaj është pjesë e një sekreti të vogël luksi që vetëm disa e njohin, nga Prishtina Mall deri tek Albi Mall, Nga koleksionet e certifikuara te fytyra ikonike e J-Los, çdo hap është një ftesë për t'u bërë pjesë e një bote që nuk ndalet kurrë së shkëlqyeri. Zen Diamond nuk është vetëm për t'u parë, është për t'u ndjerë, për t'u përjetuar, sepse disa gjëra nuk mund t'i shpjegosh, duhet t'i jetosh vetë, e kjo është Zen Diamond.